Mirëdita dhe mirëserdhët, jemi në MCN Ekonomi. Ditën e sotme do të flasim sërish për projektin e qeverisë për portin e Durrësit. Si kundra kemi ndjekur edhe ditën e djeshme, ka qenë një seancë maraton ajo e parlamentit, të diskutimet kanë zgjatur deri afër mesnatë, pikërisht për portin e Durrësit. Ka pasur akuzat të cilat janë hedhur në parlament nga ana e opozitës për projektin, por edhe për mënyrën se si ky projekt po realizohet. Në nisë do të ndjekim një deklaratë të kryeministrit Rama, i cili ka folur edhe për pjesëmarrjen e qeverisë në projektin e portit të Durrësit për sa i përket aksioneve. Dhe më pas do i komentoj me të ftuarit tan për sot. Po jo more, asgjë nuk është falur. Jam plot 1.069 miliard euro që shteti shqiptar do të përfitoj nga TVSH-ja, nga tatim fitimi dhe nga kontributet tjera. Ndërsa taksa e ndikimit në infrastrukturë nuk falet, por është kontribut i ortakut shtetë, i cili zotron 33% të aksioneve. Dhe këtë 33% nuk ndryshon në asnjë moment, ndërkohë që këtë ortakut shtetë i futur në këtë investim nga ne traktorët, për që një pranishëm aty me emër të gjitha kësa paguzve shqiptare, ka veto për të miratuar bugjetin në dispozicion të këti projekti, si dhe të borgjit dhe të çdo vendimarrje me rëndësi. Ishte kjo pra deklarata e kryeministrit Rama, ndërkohë për të diskutuar më tej, në studio kam zotin Ervin Bushati, ish deputeti Partisë Socialiste dhe ekspert ekonomie. Kënaqësi t'ju kemi sot në studio. Po ashtu dhe zotin Xhevair Xhabina, gazetar në MCN, kënaqësi t'ju kemi sot. Sërgjeta. Dhe zotin Redon Meksi, jurist, gjithashtu kënaqësi t'ju kemi sot pjesë të diskutimit, ndërkohë që pjesë të diskutimit do të kemi edhe zonjën Teuta Nunaj Kortoçi, ekspert ekonomie. Mirëdita zonja Nunaj. Mirëdita. Mirë, Bushati për ta nisur bashkë. Siç ndoqëm dhe nga ajo që kryeministri deklaroi, 33% shteti është aksioner në këtë projekt. Dhe Rama këtë shifër e ka dhënë si një garanci. Pra shteti do të ketë një marxh kontrolli dhe do të organizohet që do të organizohet si një shoqëri aksionere. Është garanci ky fakt, garanci për çfarë është? Vetëm një moment, kemi një problem me audion, zotë Bushati më falë. Sa të kontrolloj mikrofonin e zotit Bushati, Meksi? Po, atëre, ndryshë nga zotit Bushati, mendoj që kjo projekt nuk ka të bëj fare dhe thënë me investimin e huaj, dhe jetë një vjedhje abuzive teritorit tokës shqiptare, në të tokës publike dhe private, që akoma nuk e dim se sa. Nga zonja ministra kam dëgjuar nga Balluku, që bëhet fjalë për 130 ose 200 hektar. Dhe të këta akoma nuk din sa hektar do përdoren. Të nuk kam një projekt të sakt. Po të kishim një projekt, në të dinim sa metrat katror do ishin pikërisht dhe sa të dërtojsh në gjithë të bashkë. Po përsa i përket, me kësim falë, se do e kemi më poshtë këtë si diskutim, përsa i përket këti 33% që Rama thot që është garanci? Garanci për çfarë? Për projektin, për realizimin e tij, për mbarvajtjen, për projektin. Ta bëjmë ndryshe pyetjen. Po dali minus projektin, mos fitoj para. Ne çfarë fitojmë këtë mes? Aty do shitet. Ne zemë se nuk u shitëm. Ne çfarë fitojmë? Ne po japim tokë publike, po japim tokë private, që po shpronsojmë, do thonë po paguajmë para dhe presim fitime. Doli në humbje kompania, nuk po fiton. Ne çfarë marrim? Se do flasim për një sha, nuk po flasim për një investim të sigurt apo taksën infrastrukturë që zotëria thotë që do ka 33%. E mban për sipër, do të thonë, në vend që të paguaj 33% pjesën e takuese taksës së infrastrukturës, këtë do e paguaj unë të gjithën, se jemi ne pala shtet që do garantojmë për të huajin. Do të po e falim fund fare, se ne po e paguajmë me publiku. Kjo nuk është pala shtet private, është pala shtet që jemi neve, publiku. Ky përfaqëson popullin shqiptar dhe po fal taksa që do të merret popull shqiptar për të huajin. Nga ana tjetër flitet për investim të madh të huaj për në kapitalin e kompanisë, ne nuk e shohim këtë gjë. Nuk kemi as minimale në mundësën që do të kishtë për investimin 10% që do të kishtë për investimin strategjike, nuk e kemi. Kemi një garanci nga jashtë, që nuk di sa e vlefshme është, sepse nuk është garanci bankare, për është një kompani që thotë mund jam garanci, që asë kjo nuk ka pikë në sensit edhe ligjor dhe ekonomik, pak të bazuar në ligjë në Shqipëri. Nuk e dim kush është kompania reale, ne dim që në Shqipëri, në që ke bëna dela jo, se kush është pas asaj, në Dubani nuk e dim kush është regjistruar.
Thua shë, gjithësuar në Dubai dhe nuk është a. Se kush janë aksionerët nga pas, nuk e kemi këta informacion akoma. Pra dhe mund kemi dhe një offshore, se ta shë. Mund kemi dhe disa offshore të tjerë, si që ishte në fillim, që u shqit nga një offshore të një offshore tjetër të një offshore tjetër, që në fund farë mund të nasjeli, kjo është aludimë, se nuk e di, me pronarët shqiptarët vërtetet, që mund mësjen farë arabët. Ta nuk e di më akoma. Zotë Zhabina? Po, në një farë mënyrë, tashmë gjërat u bënë më të qarta dhe ka një lloj dride, pasi që kuru publikua se Ndurës do bëjë një port marin, nuk kishim shumë pak informacion. Kështu që është një dritare për të parë se çfarë përfitojmë, kush e përfiton dhe pastaj ndoshta i takon ekspertëve ekonomik që ta bëjnë analizën 33% që a mjafton apo jo. A është garanci? Është pikë pyetja nëse e tha dhe Redoni, nëse projekti del me humbje, çfarë fitojmë ne atëherë? Ose nëse, sepse ky është një projekt i shtrirë në 20 vite, përfundon 20 vite më pas, kështu që ne nuk e dim çfarë mund ndodhi në këto 20 vite. Është e paqartë se çfarë ndodh një ose dy vite më vonë, po jo 20 vite. Kështu që është një projekt i cili ka ato paqartësitë veta, edhe pse këto ditët e fundit janë bërë disa gjëra të qarta. Kështu që nuk di ta them në këtë moment nëse është garanci për çfarë. Nuk e them dot nëse është garanci për një projekt suksesshëm, pasi unë mund të futem edhe në disa diskutime të tjera, por ndoshta ti e ke pak më vonë. I kemi në pjesën pak më vonë. Zoti Bushati, e kemi zërin tuaj tani? Përse ta keni? Unë kam zërin, puna që nuk dëgjoj makineritë juaja. Okej, okay, kemi zotin Bushati tani. Kisha bënë një shumë prov audio live. Okay. Kam një 17 dhe unë në vërt intervista. Është një investim nga më të mëdhenjt. Pa tjetër që kur niset një investim, niset me idenë që do funksionojnë. Pra dhe ata që investojnë në një zonë që është nga zonat më të mira buzë bregdetit të Mesdheu, mendohet të ketë përfitim nga gjithë palët. Në çdo investim të tillë nga investitorët tuaj direkt, që mund t'i bërë në Shqipëri, qoftë me hidrocentrale, qoftë me vepra të tjera publike, patjetër që ka atë risku në vend, në qoftë se, nëse bie dhe i komet nesër, ndodhi Covid-i dytë, tash nuk i parashikojmë këto, por me optimizmin që kemi që jeta do vazhdojnë planet, mendojmë që do funksionojë. Detajet pastaj se çfarë merr shteti shqiptar, çfarë ka dhënë, këto janë të negocimit. Në çdo negocim ka dy palë, të cila palë kërkon të marri më të mirë në vetën. Unë mendoj që një port industrial në qëndër të qytetit më të madhë turistik të Shqipërisë, të qytetit dytë më të madhë të Shqipërisë, me potencialin që ka, edhe një qytet ndoshta më i vjetër në Shqipëri, Shkodra është më i vjetër, po edhe Durrësi është i vjetër, mendohet që do ta ndryshojë. Pra një port industrial në mund qëndër të qytetit nuk ka qenë një aset, le të themi, publik. Ky investim, nëse shkon ashtu siç duhet dhe siç është paraqitur, patjetër që do ta ndryshojë qytetin e Durrësit në këtë pikë pamir. Pastaj shteti sipas garancive që jep kryeministri Rama. Po pra çfarë garanci jep me këto 33%? Garanci për çfarë? Si aksioner nuk mund merren vendime pa një aksioner që ndonëse se është majoritar, pra nuk është mbi 50+1%. Merë vendime për gjitha. Pra, si që është paraqitur deri më sot, shteti do jetë gjithmonë në vendimarje dhe asnjë vendimarje s'mund të merret pa aksioneri minorant si jemi ne. Pra, quhen si aksionet preferuar. Pra, megjithse është më pak se 50%, do të ketë vendimarje për çdo. Pastaj nuk do të ketë një vendim të madh aty. Në momentin që bëhet zbatimi i projektit, do vazhdoj jetën e vetë, më thënë është një projekt që ndërkohë sot s'kemi asnjë të ardhur në një gjë që është nga keq menaxhimi. Ajo që do jetë kryesor i vendit. Ky është port vetëm ajo port. Ajo që do jetë sfida e nesërme e vërtetë e qeverisë është ku do jetë porti i ri, si do ndërtohet. Dhe më rëndësishme akoma është çfarë kapacitet do ketë porti i ri. Sepse nëse mendojmë që Shqipëria duhet të jetë një port hyrëse drejt Ballkanit Jug Perëndimor, pra Kosova, Maqedonia, Serbia, ndoshta dhe më tej pastaj Hungaria nuk kanë dalje ndet. Dhe nëse Shqipëria nëpërmjet nismës së Berlinit apo të Ballkanit të hapur do të vërë në funksion portin, atëherë do duhet shikohet me të vërtet me një investim. Ky do ishte investim më i madh strategjik,
Sa i madh duhet bëhet porti që të adresoj një rajon që është 4-5 fishi i Shqipërisë dhe ai do të ishte me të vërtet potenciali. Pra, ku do jetë porti dhe sa i madh do jetë, çfarë investimi do jetë dhe me çfarë fondesh do bëhet. Ky duhet të ishte diskutimi kryesor, mendoj unë. Pjesa pastaj e këtij investimi është një investim që do ta ndryshojë Durrësin. Kam përshtymin që gjithë qytetarët e Durrësit, shumica duhet të jenë pro. Kjo do duket. Ta përbëjmë referendum të. Kjo do duket të ta mbaroj. Ndoshta për ndihmuar në argumentin. Po më ndihmuar jam pa merak. Mos u bë merak. Kur të mbaroj? Okej. Sa pyetje donin pa merak fare. Edhe zgjedhjet lokale do jenë një lloj mini referendumi, nëse Partia Demokratike opozita do thoshte, a, ne jemi totalisht kundra kësaj, dhe në pikën e parë programit ton politik, kurdo që të vinë pushtet, do të anullojmë këtë? Po shumë e thjeshtë. Se anullon dot. Nuk anullon dot. Kontrata është e tillë që nuk anullohet dot. Shteti anullon këtë dojë. Jo, se do bëjmë do hajmë arbitrazh siç ngrohem me Ketin me shumë tjerë. Gjithmonë ka arbitrazh. E dyta, edhe zgjedhjet lokale do jenë një lloj mini referendumi, nëse ai që dohet kandidati i opozitës thotë që ne nuk do ta lejojmë të bëhet porti në mënyrë demokratike, le ta provoj vetëm në votë, shumë e thjeshtë. Po si do të ndaloj kryetari bashkisë sportin? Kanë kërkuar se fillim të jenë të qartë njerëz, se janë të qartë që ta kundërshtojnë pasaj ose jo, se janë të qartë njerëz si fillim. Opozita, dhe as qytetarët janë të qartë për sa i përket projektit. Opozita nuk ka përqenere qartë, mos pritë si opozita të qartësohet. Po pse ka kaq shumë mister rreth këtij projekti? Ç'a misteri kam? Mund ta merrni kontratën, kontrata është vënë në dispozicion të kontrata është komplet e njëanshme. Lidhje është në lidhjen e faqes kuvendit, mund ta aksesosh online. Pastaj pjesa tjetër, më shiko, ky është një kontratë shumë e madhe, por ti që ka pikpyetje, ne do donim më të mirë. Ne do donim që ata të jetë 100% të fondeve, ne të merrshim 75% të aksioneve. Këto janë dëshira pastaj. Në këtë pikë pastaj është negocim ekonomik. Ose se bëhet lloj kumulleshka, po ju çaj 33 apo 75 apo 65. Po mos do të bër fare një herë pika parë, nuk ishte fare kjo investim të bëj fare, po ti duhet fare Shqipërisë. Më nuk jeni kryeministri. Po jo, jo, jemi, po më thash për mua, nuk thash se jam kryeministri. Po edhe kryeministri nuk është pronari Shqipërisë. Po mirë, ka marrë një mandat që të vendosë pronarësi. Mirë, tash kjo është pikpamja juaj. Nuk është pikpamja ime, kjo është reale. Ne po shohim, ai po merr tokën publike dhe private dhe po ja fal dikujt. Pas një lloj garancie nga pas. Sa vlen ajo toka që po falet? Kjo është një pyetje shumë e thjeshtë. Sa vlen ai porti po dalë në tregë shitur? Sa nuk po flas me çmim referencë. Sa kushton ajo tokë nëse sot do shitej? Po sa kushton porti po shitej sot? Ose vlera e portit, ka bërë një llogari qeveria se sa është vlera e portit pa përfshirë tokën. Çfarë vlere ka porti Durrësit sot? Çfarë vlere ka toka që po vihet në dispozicion? Edhe sa do jetë vlera e portit të ri që do ndërtohet, sepse nëse ti fal një tokë e cila kushton 1 miliard dhe vlera e portit Durrësit, po them a priori tani është 1 miliard të tjera dhe do të ndërtohet edhe një port tjetër që është 2 miliard, ku është leverdia e shtetit në këtë atere, në këtë histori? Për pikën e dytë unë thash që për mua ai duhet të ishte diskutimi, ku do shkoj port i ri dhe sa çfarë vlerë do ketë. Do të mos jep përgjigje se ka parat. Mund të jep ditë përgjigje edhe për këto dy pyetje. Po, s'flas fare. Jo, s'folim pjesën e parë se kishim zë. Dakord. Po, është e shoh që keni më shumë pasion, po më të qetë. E kemi më pasion. Jo gjatë të sqaruar. Ti është për të sqaruar njerëzit vetëm. Po, mirë, dakord. Nuk do të sqaroj vetëm tu. Me këtë janë marrë 100 emisione, dakord, ku ka pjesën e vet Luanit. E shohim gjithë, por janë bërë dhe shumë emisione të tjera. Tani, pika e dytë për mua duhet ishte më rëndësishme. Ka të bëjë me kapacitetin që do ketë porti i ri, tregtar, industrial që do përdori, pra i logjistik, porti. Dhe këtë thash që nuk na është paraqitur në studim deri. Sot ai duhet ishte kryesori. E dyta, se çfarë vlere ka prona sot? Vlera është sipas tregut, pra nuk kemi pasur në mundësi ta kuotojmë në treg, apo të vi dikush dhe të thotë që kjo vlen kaq. Ta mbarojmë, se po e shoh që direkt ai. Ka shumë kompani, ose prona, që mund t'jenë në një situatë jo shumë pozitive, pra janë të amortizuara, janë me borxhe, kushton më shumë ta zhvendosësh atë se ndoshta gjithajo. Pra, është një situatë, sa bën sot prona e ishë kombinatit metalurgjik të Elbasanit. Tash vetëm të zmontosh aty gjithë makineritë dhe ndërtesat e gërdall të shkatëruara të kohës së Verogjës, kushton më shumë sa toka. Apo një zonë edhe në Durrës, porti është një situatë që do duhet komplet të ridimensionohet, pra do hiqen të gjitha dhe të thuash sa kushton e sot, nuk mund të bëj një vlerësim dhe se bëndo të, as opozita, as ju, as unë, ka bështypjen, vlerësimi më i sakt është ky, në treg, vjen një privat dhe thotë që unë të bëj një investim tillë, pranon së pranon, qeveria ka marrë një vendim bazuar mbi mandatin që ka për të marrë vendime, të gjitha vendimet dhe qeverisë, pa të edhe në diskutushme,
Ndryshe nuk do kishte zgjedhje në botë. Çdo vendim që merret nga i qeveri, në çdo vend, në Suedi, në Zvicër, në Amerikë, sa herë bëhet buxheti ka diskutime. Të gjitha janë puna është kush është majoranca. Shumica e njerëzve një herë në 4 vite votojnë për një qeveri, se thotë zotëria nuk është pronar. Dakor, s'është pronar, është kryeministër, duhet marrë ca vendime. Vendimet ndaj quhen të tilla, se nuk janë qoka. Janë të diskutueshme. Puna është kanë 50 plus 1 të mbështetjes. Dhe patjetër që ka pro dhe kundra, se ndryshe nuk do quheshin vendime, do quheshin festa. Shumë merr kushdo kryeministri për të marrë vendime të vështira aty. Ky është një vendim, e mbani mend çfarë është bërë për Vlorën? Nami, lungomare, lungo kshu na e futën, na e bën. Sot Vlora është një nga qytetet që mua më duket më funksionale. 15 milionë euro në arbitrazh i humbëm atë, kështu. Në fakt, aq rrezik merret vetëm nga TVSH-ja në lungomare në vit, mendoj unë, me atë vlerë që ka marrë sot. Pa fut far, vetëm nga klubet që punojnë aty. Edhe nga nafto, që ajo duhet të trafikojë. Gjithmonë ka puna mos jetë si arbitrazhi i Çezit, që funksionon dhe fare kompania dhe u rishtetzua dhe shkon gati 1 miliard me të gjitha, ai është arbitrazh. Tani nuk ore ka and këshia patjetër, u mërzitën ca njerëz aty, u vonua 2 vjet. Puna është që Vlora sot është qytet turistik. Durrësi sot nuk është qytet turistik. Dhe ky mbas disa vitesh mund të merret dhe do të merret si një rast i suksesshëm. U bë nami për stadiumin e Qemal Stafa, që sot është Arena Kombëtare. Nuk kam dëgjuar njerëz thotë që se këtu të gjitha i ngrenë sikur është betejë e fundit. Nuk ngjajnë si rast. Çfarë ngjajnë si rast? Po nuk ngjajnë si rast. Po ngjan Vlora me këtë, ngjë Vlora ngjan. Por ti Vlorës ngjan. Gjithsesi po flasim për një sillje si investime, të cilat han diskutim publik, shumë mirë që ka diskutim publik, se jemi në Shqipëri, nuk jemi Kinë, dhe shumë mirë që ka një klasë që diskuton, inteligjenca sociale, etj., mediat, pa tjetër ka diskutime, rrihen. Po prandaj, është qeveria për të marrë vendime tilla të vështira. Qeveria sërse ka kërkuar diskutim publik. Është një ditë diskutim, prandaj sova si analog. Ngjajnë. Është buzdetit, u tha atyre po bëhet nami, e bën për vetën e vet, përfitimi, çfarë përfitimi ka kryeministri? Se dhe kjo ideja që përfiton kryeministri. O do mendosh që kryeministri është vetëm për këtë punë, dhe atyre më shumë se gjysma e shqiptarëve që votokan nga fuskan kot. Tender ndërkombëtar zoti Bushati. E kam me detyrim nga MSA-ja ta bëjnë tender ndërkombëtar. Sa e kanë shkënë MSA. Do ndalim vetëm një moment se kam të zonjën Unaj në lidhje për një koment të parë. Zonja Unaj, nëse të gjitha çka thanë dhe kolegët më parë janë shumë problematika që qëndrojnë, ajo çka unë do theksoja ishin janë dy elementë bazë. E para lufta që është bërë deri më tashmë është bërë një luftë politike, kryesisht pozitë-opozitë, dhe jo një luftë ekonomike, ajo çka duhet ishte. Pra, ne duhet ta shikojmë portin e dush si jo thjesht si një aspekt politik që po ndërton qeveria, por si një aspekt ekonomik, se çfarë ndikimi do sjellë në ekonominë rajonale të Durrësit dhe më tej në ekonominë kombëtare. Problematika që ndohet të ngrija për sa i përket këtij projekti lidhet me pushimin e ndarjes, se mund të ka këtë formë, pra sa zëmbënd në këtë projekt të madh, dhe sa zëmbënd e grupi madh i apartamenteve në këtë projekt të madh. Nëse ne do flasim për projektin e portit, e shikojmë si një projekt i cili do sjellë një zhvillim në vimësi, pra do prodhoi para të mira publike, sepse do ketë të punësuar edhe gjitha me radhë. Nërsa në flasën për apartament, po thotë se një investim ose një para të ngurëcu, cila të sjë para më parë. Në pyetja që dështrojnë në këtë rast do ishte, është të vërësit potencial, ka kjo këpare së shtetit në tërsi që ka synu të realizoj këtë projekt, të ka të synu në këtë terës potencial të vërë apartamente. Dhe ka nevoj tregu i dukësit, treku në këtë rast pak më i gjërë i Tiranës ose i Shqipërisë mesme për këto apartamente. Dhe si paralelizëm do sillja në kujtes, nëse ndoshta në kohën kur është ndërtuar xhamia e Tiranës dhe projekti që është paraqitur nga Qeveria Demokratike, që ishte bashkëshoqëruar me një grup pallatesh. Pra pyetja është pse gjithmonë këto objekte kaq strategjike që synojnë zhvillimin e vendit ose zhvillimin e tregtis, si që është rrasë portit dhe shëshërën gjithmonë edhe bloqit të apartamentesh. Pra, në këtë rrasë, në dhe shëshërën më tjepë si një formike që duhet bëjë kërësish për vita edhe jo tjerë si një lukë politike. Pasi, ngesa të referencës në për, si që edhe para ta nga kolegët, shumë ma. Dhe, si një shumë të qartë të atë të gjenë,
grupë që se nuk profituse në aspekt ekonomik, ta më shumë të qarta të kënë përfitime të shekështëta, për një kosë të dëmë e mos reakcime, a ishë më shumë transparent ka projekti, dhe më tej, a ishë më shumë pro ose kunder do jetë zbatu e shmëria projektit nga ana e qeverisë në të rast dhe nga ana e qytetarve kundrejt këtij projekti. Zoti Bushati. Për shpytja. Jo se ndërpreva fjallën, për të futurmazohen unaj, para pak. E më të tabujmë pytim, pëse nuk dolin e tender ndërkomtar qeveria? Pa, ka detyrim. Një port marina. Pytje shumë e drejt. Edhe... Sot ka një garë ndërkomtare për të thithur fonde, sidomos në i kod vështirë mbas Covidit, me krizën që ka, për të ndërtuar dhe për të pasur investime publike për të dhënë shtysë ekonomisë. Pra, kjo është një garë në vetë vete, dhe të marrë dhe të thithësh një investim strategjik, me ndimin tim është punë madhe dhe është një lloj gare. Sot ka tre entitete ekonomike që mund ndërtojnë botë vepra të tilla infrastrukture, energjie, portuale, Kina, Rusia dhe vendet e Arabisë, asnjë tjetër. Si po shikojmë, edhe këto investime janë diskutime problematike. Edhe investimi Gazpromit në Gjermani, edhe investimi i portit në Pire që e kanë kinezët, pra në të dyja rastet me zhvillimet e fundit ndërkombëtare, investimet e ruse nuk diskutohen më, që deri tani kanë qenë në Europë, por kanë filluar shtetëzohen. Investimet kineze nuk mendoj që lejon NATO të bësh. Pra investimet do jenë nga një entitet i tillë. Dhe me këtë nivel investimi, që për ne është më i madh, se duhet parë me volumin e Shqipërisë. Në rast po parashikon se mund të hynte një kompani franceze. Që çka me të? Ku kanë qenë? E kemi detyrim të gjormë. Edhe në Francë, nëse ti do dilje me një oftim. E bëre pyetjen, po. Vjen në dispozicion portin e Durrës. Unë do preferoja italianët. Unë pëlqej Italia, çrëndsi. Kjo është punë preferencë, puna është ke kërkesa. Është punë ligjore. Ata janë zotë Bushati, pse kjo gjëja është sa. Që o gjermane, s'kan ardhur gjermanët, pra erdhi një gjenshëri dhe nuk në kohën e Enverosit. Po se s'bën korrupsion me gjermanët. Kemë kollaj me arabët me korrupsionin. Do të thonë në ratifikimin e marrëveshjes me Emiratet struktura pyetës, pra ne po e dëgjojmë. Po pra ti vetëm ndërim kështu mënyrë. Jo, do të thoj që ne kemi një marrëveshje të sqaruar në gjë, nëse është e mundur sigurisht. Edhe bëj një parantezë, më fal. Sot vin te këtu Alabari dhe unë besoj që i ngjaj fare, të paktën nga të ardhurat, vet ai që do merret me këtë punë. Dhe sikur të kishte ngritur dhe një grup që t'jepte gjithë përgjithë, do ta kishte vështirë t'jepte gjithë përgjithë. Ju mos prisni mund t'jap gjithë përgjithë. Po flasim parim. Ju keni qenë deputet, prandaj po ja bëj këtë. Nuk është, nuk ka njerëz sot që të mos bëjmë sikur un jam omnipotent tash dhe di gjithçka. Se thash, edhe vetë pronari po të vinte këtu nuk do të përgjigjej këtë gjitha. Edhe sikur të kishte një grup, do kishte prapë 99 pyetje dhe po dishin 10 veta në panel, nuk do japin çdo përgjigje. Pra gjithmonë do ketë pikë pyetje. Puna është në parim. Pra, ju mund të më bëni pyetje, unë do përpiqem, po mos mendoni se unë në ratifikimin e marrëveshjes me as zoti Rama nuk i di gjithë. Në ratifikimin e marrëveshjes me Emiratet e Bashkuara, një nga në nenin 6 thuhet që çdo lloj marrëveshje me këtë shtet i shmanget prokurimit publik, prokurimit ndërkombëtar, kështu që është bërë përpara në 2020. Po, në 2020 ligji 165/2020, domethënë. Po, edhe pse është vendosur në këtë formë, do është pyetja. Pse mos dilje në treg ndërkombëtar dhe ti mund thithje jo 2 miliard, por ndoshta kishte kompani italiane që ofronin 5 miliard. Shqipëria është një vend që ka kohë që kërkon nga të gjithë partnerët tan strategjik, europian, amerikan të investojnë në Shqipëri. Nuk është se ne s'kemi dashur. Dhe gjithmonë ka pas pak interes deri më sot dhe nuk mendoj që ne mund të refuzojmë interesa që ngrihen të nivelit të tillë. Aq më tepër që përfiton qyteti, përfiton industria e turizmit, përfiton industria e ndërtimit, që dyfishohet në këto vite, pra dyfishohet në këtë nivel, pra flasim për një 12-15% raport me GDP-n, dhe në qëse vazhdon me këto ritme, rritje e materialeve dhe inflacioni, kjo mund shkojë edhe 3 miliard dolar si investim. Dip se po them tani, se pjesa tjetër, kush do i blej dhe kush do i shitoj fakton tregu. Porti duhet që vjen në dispozicion Emirateve të Bashkuara. Në fakt ta rrovajmë. Edhe Xhevi, dëgjoj, edhe për shkak të marrim një rast. Po pra se bëre pyetësh. Ligji thotë që ky shtet ka drejtë që të investojë duke filluar nga vlora deri në samil në turizëm. Kështu që ka mundësi të investojë edhe nëpërmet. Kështu që ti, nëse ti vendos i vësh në dispozicion pasuri kaq më dha, kam përshtypjen që
Prandaj ku ju pyes duhet kesh edhe një lloj sjarimi për njerëzit. Po pra, se i vjen dispozicion. Po do jetë e njëjta procedurë. Unë mendoj që e njëjta procedurë mund bëhet me shumë investitorë të tjerë serioz, do s'ka asgjë të keqe. Pra ky diskutim bëhet edhe për Skavicën. Pra edhe atje, ai kam respektin më të madh, por edhe aty mes maleve do dalë dikush do thotë kjo prona im vlen shumë më tepër se sa ajo që doni të merrni. Pra, dhe ajo ngren gjithë industrinë energjetike të Shqipërisë dhe sistemon një herë edhe për një 10 vite sistemin energjetik. Kudo që të ishte ky diskutim, do hanë sa i vjet mbaroi 2050, kështu që. Po nuk ishte kjo pra, se po them këtë, pse nuk vlerësohet kjo, pse u mor 83, pse u mor 33, gjithmonë do jetë ky diskutim. Këto janë diskutime ekonomike që vlejnë. Ne kërkojmë të rreqim fshatin sa më shumë nga vetë jonë. Po nuk duhet na pengojë dhe ta paraqyjojmë direkt të mos bëhet. Se kështu do ishte asnjë investim s'do bëhen në Shqipëri. Dhe shumë mirë që ka ardhur. Dhe ne duam investime gjermane, italiane, amerikane. Dini në rast ti, të jetë në 33% e dividendit dhe jo 33% e ligji e pengon pra ty atë gjermanin. Pikërisht, e ka lënë pa garë. Edhe pse e ke në çdo vend ku hyn këta? Nuk ka kërkuar Gjermania të bëjmë një ligj të tillë për investime strategjike. Nëse do vinte. E ka bërë Gjermania me neve këtë ligj. Ioni apo në një nga këto kompani të mëdha energjetike të kërkonte të bëjë një investim të tillë, do kishte gjithë të keqë ndryshonim ligjin dhe për Gjermaninë. Ka një investim të tillë. E kemi këtë marrëveshje me Gjermaninë dhe me gjithë BE-n. Kemë sa aja. E kemi votuar shumë vite përpara që kemi detyrimin të dalim në tender ndërkombëtar. Dhe ky ligj këtu bie kundërshtim atë marrëveshje me SAS, do thënë ky ligj ratifikuar. Shumë mirë që është dërguar në gjykatë kushtetuese. Shohim si do shpejtë gjykata kushtetuese. Normal, normal. Mund ta paraqyjojmë si. Por ti ke paraqyjuar BE-n duke vënë këtë. Edhe pse e ka pasur detyrimin për tender ndërkombëtar. Unë dëgjoj. Ka disa ligje për cilat BE-ja është bërë e qartë, siç ishte ligji për amnistinë fiskale, është tërhequr deri më sot. Edhe këtu. Në qoftë se këtu do ketë, do vim do flasim të ardhmë. Utoroq, utoroq paratë që do jepte. Kush? Grantin, 28 milion euro. Jo, jo, në qoftë se ka atë grantin po, se do jetë më porti aty, për të dhënë gjithë ai grantin. Shiko, ky është një investim i brendshëm dhe i diskutueshëm politikisht me vendimarrje shqiptare. Pra nuk ka të bëjë me vende të tjera. Jemi vend sovran në këtë pikë, nuk ndikojmë vendet e tjera sepse bëhet investimi. Ka investime të tilla edhe në vende të tjera të Evropës. Nuk i ka thënë njëri që tregojmë dhe racist tash, jo se janë këta, mos vinë këta, presim ata dhe ata si janë gati. Në qoftë se investime të tilla janë bërë dhe në Francë, dhe në Itali, dhe në Gjermani, edhe në Angli, do bëhen edhe këtu. Nuk ka pse të bëj kjo, nuk hyn në marrëdhënien tonë të ndërsjellë me Bashkimin Evropian. Është një investim. Po. Po zonja Nunaj. Unë me shkiti me atë shka ka zëta. Se ne i kunder, që gjitha të akësinët janë me në një kyshe nga zotit dhe... Në vjen pak zëri me shkëputje, Nunaj. Duhet të afrohesh pak në shkëputje të mikrofon. Në vjen pak zëri me shkëputje. Nuk e di nëse tani më dëgjoni më mirë. Po, po. Ajo që ka do thoja është nëse ne jemi kundër emri të një investisi. Pra nëse është aji nga Arabia Saudite, nëse është nga Katari, nga Emiratet e Bashkuara, siç është rasti aktual, apo gjerman apo italian. Pra nuk është çështja e origjinës. Qëse në këtë rast që ngrihet është efekti ekonomik që sjell që shkakton ky investim. Nëse ne do ta marrim edhe tek vlera që u tha të bëra 33% që ka thënë së fundi kryeministri dhe ministra e financës, nuk është një lloj C33 dhe jo aq dhe jo kokas. Se aty varet baza e të armës ekonomike që të përfitosh nga kjo pronë. A ke dhënë një pronë, një investim, si në të rrasë të të që ka dhënë shqiptarë, dhe cilë është përfitueshmëria ekonomike. Por ne tek se ka në pikë që është një politikë që bëhet, në të vërtet luftë të tjetë ekonomike. Dhe ajo pjesë e të trejësit përsërishë të diskutueshme, përse duhet tjetë një vlerë të tjilë, nëse të ajë një vetër për investi si një pronë private, tregu aktual e ka rritur shumë përcindi në përfitueshmërisë që merë në pronë si. Dhe dyta, nëse ky investitor vlerë fillimisht nga një investim shumë të ulët, 80 milion dollar, dhe më pas fliti që përmes investimeve, blerjes apartamenteve do ketë një rritje të ardhur të dytë. Hyse, pasi neve nuk i di mente se si janë të ardhur shtet investimeve ose kush do jeni investitor. Dhe pse shteti shqiptar në këtë rast do jetë thjesht një përfitues se do ketë. Po. Dhe jo. Po. Ishte ai që
çka duhet ishte leva gjithë financimi, sepse në vërtet jemi ne ishte shpars të stop vera për të madhe, që nuk të rrasë së të shqetëro. Ne po diskutojmë si kurporti tjetër industrial do të ndërtohet. Ne nuk e dimë të ndërtohet. Tu problemi kryesor që ne mbetemi pa port. Ajo që thatë pak më parë, ky port sot shërben për Kosovën, për Serbinë, mbasë dhe për Ungarinë më tutje që thua, për Maqedoninë, dhe ne sot nuk do e kemi më. A do ndërtohet tjetri? Nuk e dimë. Kemi një projekt për tjetrin, nuk e dimë. Ne studim fizibiliteti që është bërë nga ana e qeverisë, e nxjerrë 2 miliardë euro në ndërtimin e tjetrit me këto kapacitete si ky. Ai po duhet tamam më shkon edhe 10. Atëherë si dhe atëherë si zoti Bushati, po ky është problemi kryesor. Ne mbetemi pa port. Nuk ka rëndësi sa para do fitojnë nga ndërtimi këtyre. Puna është që jo po, është një port privat në Porto Romano që ai ka stratet. Po edhe mund të... Po s'ka kapacitete, plus është porti do kraburësh, nuk sjellot misër, mjelti aty e tjere tjere. Ka pasur një ndryshim në vitin 2020 dhe mund të përpunoj edhe malëra me... Pas, unë nuk jam inxinjer portesh, që nuk mund të fynë këtë debat, unë mendoj që Shqipërisi duhet një port që ti përbigjit ambicjes që ka, që tjetë port hyrëse për Balkanin. Kjo është për diskutim dhe këtë nuk e sho tjetë diskutimi kryesor, kjo duhet ishte. Ka një dilemë, le të themi, apo një pasiguri, pa tjetër të një shteti që një shteti vogël, jo i pasur, buzë Europës, që pret që këtë nusen që kanë, këto pronat që ka, të vi dhëndri më i mirë, apo ana sjellta si mos tregohemi seksistash. Këtë dhëndër që ka, të vi nusja më i mirë, se di. Dhe në momentin që shfaqet vetëm një, tu ta që tishte dhe 2 metra dhe bjonde dhe i pasur dhe me Lamborghini me gjitha. Tani, ky është realiteti, pra për çdo pronë sot në Shqipëri, apo për çdo aset, mos themi pronë publike, pra një mal në Tropoj, mos ta mërzitet Berisha, apo një mal në Kolonjë, një në Sarandë, që deri më sot nuk i ka shkuar mendja njeriu, ose kombinati metalurgjik i Elbasanit, pra është aty rri, s'ka për të ardhur njeriu, nëse të shfaqet dikush. Dhe thu, unë të vi, thot ai, cil 2 miliard, ti do marrësh 33 ose nuk bëhet. Tash, kjo do jetë dilemë, pa tjetër, në momentin që nuk ka qenë këtë diskutim fare në Shqipëri. Dhe nuk është se ishte opozita dhe para 2 vjetësh po thoshte që kemi këtë portin, pse nuk po investojmë, sepse po të investojë bëj kështu dhe po të bëjë në më të mirën e vetë do të kërkonte 47%. Se këtu tash i bëhet kungulleshkash. Pra, jemi në këtë dilemë, patjetër, që ti kujtohesh për këtë kur më në fund të vjen dikush. Pra, se edhe kjo është një garë në vetvete. Dhe në fund ditës ai dikush i thotë, pra ne, me sa dim, sot portin e Durrësit, një pjesë administron një koncesionar i huaj, mund t'i dhënë kone PD-s, që nuk ka investuar si 10 milion e euro, që mos i bim qafta, që po ja dhe 200 po tjetë. Pra nuk është asë 100 investimit, dhe nuk ka pyet njeri sa vinin nga këto tardura, kush është ky, sa vjet dhe mbaj, ana ka kap për fyti dhe se zhvillojmë do të më. Pra këto diskutime, deri më sot nuk kanë qenë këti niveli, shumë mirë që bëhen, po puna është jenë konstruktive, dhe jo të kujtohemi në momentin që erdi ky dhe pse s'u bë kaq. Dakor, gjithë du më mirë. Edhe unë do doja të merrnim 87%. Po kjo është këtë wish list pastaj. Po mirë, formula e ndarjes, 33% të dividendit. Se jo e pronës. Sepse prona është dividendin. Në fund, kur ndajnë dividendin, ndajnë në basë rregullit treshit. Pra, ti në qofë se ke 33% pronë, 33% dividendin do marrësh. Pa që bje. Zdo marrësh 50% dividendit, në qofë se ke 33% pronës. Dividendit, tona është një. Në nëjna bjën zërë me shkoputje sot? Jo, do thoja që dividendi, si në dividendi që merët, merët në basë fitis së pronës që ke, si kësë aksione, nëse ke 500 aksione, nëse ke 10% do marrës. A i do mërëshëm, nuk është këtë diskutimi. Pra diskutimi A duhet ishte, ne duhet kemi një plan strategjik për gjitha. Këto plan strategjike nuk i ka sot asë një vënd në botë, me thënë drejten. Ju desh kriza energjetike gjermanist, kuptoj që duhet shkëputet gazi rus dhe nuk e di akoma as Gjermania, a duhet ndërtoj centrale bërthamore, ti sfazoj ato, apo si dhe bëje me energjin tjetër dhe akoma dhe Europa sot, planin që miratoj atë të green energy që kishte, për të stimuluar energjin e gjelbërt, sot i vjet në pikpyetje në bas krizës energjetike dhe nuk e di as njëri si do bëhet. Dhe pse bëhet kështu, kur vet kancelari Scholz ka vetë para një muaj në Katar, duke ju lutë emirit Katar që t'i çojë gaz, se s'kan gaz, me ka lutë dimrin. Pra, jemi para i situatet që në gjithë botën, këto nuk i planifikon do t'ka të qafat gjatë. Ashtë më tërë këndë bëjnë me infrastrukturën, e energjinë, dhe me mbrojtjen, me industrit luftarake, pra gjitha këto nuk është se ka një plan. Mirë do jetë që ishte të kishim, nuk e kemi, se ka asë Gjermania. B, ku do jetë port industrial,
më e para, kujt do t'i përgjigjet, çka kapaciteti? Pra do punoj për Shqipërinë apo do punoj për gjithë rajonin? Dhe nëse do punoj për rajonin, ku do jet? Dhe nëse do jet aty, a do kontribuojnë këta? Pra nëse serbët duan që të kenë akses, do na bëhet shumë mirë. Ti lëm këto tash nuk i dum serbët. Okej, okay, le ti rrafim futboll serbët, po më shumë se kaq vetëm para sillin nëse sillin biznes tu. A duhet bërë me ata? A mund të bëhet me fondet e Bashkimit Evropian? A mund të bëhet me iniciativën e Berlinit? Mund ishte shumë e mirë që një port për herë të parë një investim geostrategjik Ballkanit Jugperëndimor ta bënte procesi Berlinit. Do ishte maksimale për mua. Dhe për këtë duhet puntonin të gjitha bashkë. Dhe nëse bien dakord, dhe shkojnë dhe investohet deri 10 miliard, mos ja fusim kot tash se unë se parashikoj dot çu, po do ishte një investim që me vërtet do ndryshonte dhe marrëdhënien tonë të ndërsjellë me Çinën. Kjo do ishte shumë e mirë. Ky do të ishte diskutimi sot. Pastaj pyetja, pse u hoq kjo? Un jam dakord si një jam rritur në Durrës, më pëlqen që Durrësi me atë që ka pas aty që në kona e Enverit me anijet mund mes qytetit ku aty s'del dot me asnjë vend, ajo është gjithajo pjesë e plazhit që nuk është shfrytzuar dot asnjëherë nga dursakët as nga turistët. Muam duket gjë shumë e mirë që të kthehet në një pjesë turistike dhe publike dhe do ketë akses. S'kan hyrë njerëzit në njëherë aty, as nuk e din si ka qenë. Një port me vajra dhe me turina aty që ka kaq vite, shekuj që rri. Do bëhet komplet ndryshe. Dhe kjo është gjë e mirë. Pastaj detajet, ne gjithmonë do negocionim. Do jenë ca që do jenë kundra, do jenë dhe ca që do jenë pro, por nëse mund dalin dhe ca arkeologë dhe thonë, po doli nesër aty bazilika e pare krishtere historisë njerëzimit, ço do bëjmë? Edhe kjo ka pikë pyetje. Do e mbulojmë, kemi bër. S'duhet mbulu pra. Këto do të ishin pyetjet, po nuk do të ishin pse kaq përqind edhe, domethënë kemi ngrënë gjithë këtë historinë bardhëzi, transmetimin se televizorat bardhëzi të opozitës që e bën çdo gjë të bardhë të zezë dhe direkte merret kjo. Ky e bën për interesin e vet dhe këtu është një afer kaq e madhe e keqe. Pra për transparencën i kanë ngritur dyshimet opozita. Po transparencë, pra, kur ka transparencë, pastaj fillojnë edhe nuk e duan transparencën. Ja, pra kjo është transparencë, është miratun kuvend aty është kontrata, si më transparente se kaq. Po, ajo kontrata është komplet e njëanshme. I jep çdo detyrim se detyrimtar. Është subjektive pastaj. Është subjektive, dallohet tani, çdo jurist e dallon. Është komplet e njëanshme. Komplet e njëanshme. Një njeri që vjen dhe të prezanton një investim dhe thotë unë të vi me këto kushte, take it or leave it, merë ose jo, do bësh më të mirën. Ka të bukur se kontrata është përpiluar dhe nga disa antarë të opozitës, kjo është më bukur. Si ishte kontrata e Çezit, si kanë qenë kontratat e 7 kraftit, gjitha kontratat, pa tjetër e shikon nga ana vetë, ne përpiqemi të marim më të mirën. Kam përshtypjen, deri në këtë nivel, ti nuk ke me kontratat e tjera as 1%. Sa ke ti ke 7 krapti? Ke? S'ke. Qa investime që a bëndë njësot? S'ke as 1%. Nga 0%, vajte 33%. Herës tjetër shkojmë 73%. Se kam fare problemin e përqindjes. Nga 0, kam problemin e portit. Unë kam problemin e portit, 10%. Atere e bie përqindja. E lamë që përqindja zblen atere. Pra nga 0, vajtëm 33. Kjo është hapi mirë, hapi parë, okej. Dhe aksesi publik është ajo që marrim nëse... Interesi publik është të ecim aty xhiro trotuarëve, se këta marrim nëse qytetarët e Durrësit që po thua. Do hapet më bukur. Kaq. Do bëhet edhe një kjo është mira për po çaj vjen Durrësit për të mirë. Qytetarët e Durrësit ke xhepi vetë çaj hyn. Kaqë investim 2 miliard, s'ka në Tiranë investim 2 miliard. Është qyteti vend. Sa Durrësak do të kemi mundësi të blejnë apartamentin atë. Asnjëri. Kjo është pyetja. Po të bëjë në Tiranë një investim shumë më i madh dhe të blejë nga Zviceran dhe nga Kataras dhe nga dhe se blejnë do të shqiptarët. Kjo do ishte sa mundësi kanë. Do kenë shumë mundësi dhe do e shohësh dhe blejnë. Po nuk është kjo pyetje. Ti po i merr një gati një tretën e Durrësit antik. Po s'po ja merr më Durrësit, ka qenë port. Ka qenë port. Nuk e di se do marrim. Nuk ka qenë Durrësit. Nuk kanë dalë herë Durrësakët të bënin xhiro aty. Dhe prap do bëjnë xhiro, dhe prap do shkojnë të pinë kafën. Dhe kam përshtypjen, mbas disa vitesh kur të mbaroj kjo, 10 vjet duket i çik gjatë, nëse duhet bëhet më shpejt. 20 vjetësh në kontratë, kështu që. Shumë gjatë. Po, te dëgjova edhe dje. Do jetë e njëti fenomen si me portin, si me lungomarën e Vlorës. Gjë shumë e bukur. Mos them tash, kam dëgjuar raste ku ndërmjet një investimi në mos merret kjo kështu gjë e çuditshme, në Korfus për blenjë apartament, apo në Vlorë, ka tua që kam blerë në Vlorë, se ju pëlqen. Është qytet më i madh, i përshtatet më mirë, ka dalë shumë bukur, është me vërtet qyteti ja ka marrë Durrësit, Vlora vetëm atë ja mori Durrësit. Do të thotë Durrësi ka qenë këtë pjesë pastaj kur nuk. Në këtë pjesë. Me pjesën e Marinës, çfarë lidhje a do jetë
pjesë integrale e qytetit apo do jetë një gjë shkëputur. Me tash unë ta thash edhe në fillim, unë nuk edhe alabarit vin tek këtu tash me gjithë respektin që pas keni, por unë nuk përgjigjet dot për çdo gjë dhe pyetjet nuk vazh, e kuptoj këtë që kjo ka si nga që kjo po, si me, si thotë ajo se se keni padë, është si puna e thaja sa hallës me shumë sheqer. Sa më shumë flasën, më shumë pyetje do ket. Dakor që zbarojmë pyetjet. Ça aksesi do ket? Durrësit i shkon një investim 2 miliard dollar, nuk ka pas 2 miliard dollarësh. Ku është, se më çfarë po shoh, me çfarë kemi parë, ne këto para do bëhen nga shitjet e apartamenteve dhe ndërtohen përsëri. Do thotë do shiten ngrohtë dhe ndërtohen, s'po vjen 2 miliardë që nga atje. Ne kapital nuk e kemi të kompanisë këtu. Pra, thot, nuk kemi as minimale që do investimi strategjik, 260 milionë euro. Nëse zotria të kemi thotë që nuk do blej asnjë nga aty, atëherë 100% jo, 2 miliardë që vjen nga jashtë. Jo, nuk thashë se nuk blej. Mi pra, në qoftë se nuk blehet, pra është një investim që do bëhet, do punësohen dursak, do investohet 2 miliard, do shitet, do blehet, do vazhdohet, do ketë restorante, do ketë klube, do ketë marinën, do ketë... Nuk kanë paratë si që kërkon ligji minimal. Minimali 10% që për investimin strategjik, këto para nuk gjenden. Kapitali firmës në QKB nuk e ka, ka 1 miliard. Ku janë këto para për që të investohen? A, të shi... A do investohen realisht këtu aty apo ku janë para? Jo, do sjellin ata, do të shesin në ngrop. Në momentin që materializohen. Ore, unë si shtet ku kam garancinë? Pra, ndërve është shteti në çdo moment e kthen kontratën. Jo, ku kam garanci për ty. Ka pasur një deklaratë dje në parlament nga zoti. Nesër çdo kompani që vjen, ja ku është Facebooku sot. Kompania, një nga kompania e tretë ka mbështynë kapitalizim në treg. Nga 1 trilion ka vaj 280 miliard dollar, sot ka humbur 78% të vlerës në treg brenda vitit. A ka garanci? Këtë jo, jetë ka garanci jo, më bëthem garanci që këto para janë. Kjo është një risk janë. Po jep një plom për ca para. Këto para sot nuk dajnë gjukundi. Po mirë, tash ai ka ardhë këtu me utalë me Shqipërinë. Po pse jo? Pa i ka vënë në utalë disa dushë. Ka para sa dushë burë dushë dushë burë dushë dushë. Kemi parë disa offshore të futur në mes. Kjo tani lëv vën për dyshim. Kjo është mungesa transparencës. Kjo ka sa dush, po s'duhet të deklaratë zotit Sheaj në parlament dje. Zonja ministre, kush janë pronarët e kësaj kompanie? Sepse kemi një problem shumë të madh. Kjo kompani, në radhë të parë nuk dim kush janë pronarët, por në radhë të dytë nuk dim se çfarë xhiro vjetore kanë. Nuk kemi asnjë informacion mbi kjo mund të jetë, mund të ketë në të njëjtën mënyrë si Eagle Hill si keni krijuar tu me një kapital social prej 80 euro, mund të jetë e njëjta, ne nuk kemi asnjë informacion, nuk e dim, përveç se nuk dim pronarët. Nuk dim edhe sa biznes ka, sa xhiro vjetore ka. Pse është e rëndësishme kjo? Është e rëndësishme sepse kur kryeministri e ka shpallur investitor strategjik, e ka shpallur duke marrë parasysh garancinë që jep kjo kompani. Zoti me kësaj ajo që po thonë. Kjo që po thojë unë është fjalë për fjalë. Ti ke një detyrim ligjor për me ligjin për investime strategjike që të kesh aty në gjendje 10% e investimit që po të jepet. Ti nuk e ke. Kemi një kompani që nuk ekziston fare në kapital. Do të kemi një kapital pothuajse zero. Kemi një kompani që nuk dim kush është pronari, kemi thjesht një deklaratë që është regjistruar në Dubai dhe janë pronarë Filan dhe Fisteku, familjare domethënë të Alabarit, por këtë nuk e kemi me letra, e kemi me fjalë. Ne këtu në Lek na hap domethënë një gamë të gjerë për të pasur dyshime koruptive apo abuzive siç kanë ndodhur shpesh herë në Shqipëri. Siç kanë ndodhur pak a shumë me çdo investim strategjik që bëhet. Ne falim pronën publike pas interes për publikun. Ne kemi një kushtetut ku thuhet që dhënia e pronës publike do bëhet për interes të publikut. Kush është interesi i publikut këtë mes ku ne nuk i kemi këto para? Ne po japim një tokë, shumë atë më jep mua këtë tokë, mos e shkoj të marr unë kredi në bankë. Ma fal mua, ta provoj unë me shitjen e rrugës. Ne si dim ku janë këto para? Sa çka ky Alabari ku ky para si ka sjell? Kompania ti nuk e ka sjell. Ti po më mend një emër, por që kompania nuk ekziston ky emër. Mirë. Edhe çiko. Nëse më lejo dhe të shtoja diçka. Po. Nëse do vjojmë sërish në argumentin ekonomik, do të themi problematika që ekziston në Shqipëri është se si qeveria e ndjen biznesin, do shtet biznesin dhe se si e krijon klimën e biznesit. Jo për të bërë replik me bashkëforcën e parë, por për fjalën e tipit që tu erdhi nga individ që ofroi këtë projekt dhe kur se erdhi nga italian apo gjerman, neve më pas mund të përfundojmë nuk mendoj se ka një logjik as politike as ekonomike. Pasi neve e dimë që deri tashmë automat e biznesit që amerikan e gjerman e mëra kanë bërë polemik shumë të fortë për qeverinë pikërisht për shkakun klimës së biznesit, ku i zotron shumë korrupsioni, ku i zotron rast shumë nepotizmi. Dhe kjo e ka larguar pesin e biznesit e pisime të huaj. Në gjykoj se ka asë një shqiptar i cili jetë kundur një investimi të huaj e ka ishtë të kam një vjerë një milion dolar, por ka
problematika është e gjithë historisë e vitesit të Shqipërisë. Historia e dhënjë pronës publik, qofte e dhënë si pjesë e projekti, qofte e dhënë si kompensim, qofte e dhënë në këtë rast si një produkt i cili përfitohet ose merret nga kompania për të vënë në shfrytëzim. Dhe sërish kanë qënë gjithmonë shqiptare dhe gjithmonë shteti shqiptare i që ka humbur. Edhe në rastin e koncesioneve, edhe pse kanë qënë shumë të bushme, investime shumë të rëndësishme, shumë të mëdha, sërish shumë si ka qënë shteti shqiptar, pasi nuk ka marrë asnjëherë fitimet e parashikuara në kontratë, ka qënë ai i cili ka humbur në arbitraj dhe është detyruar të paguaj miliona euro gjoba, është ai i cili në këtë rast janë ndërprer investimet, si që mund kemi rasin i dronë centrale dhe me rrallë. Pra, nuk shihet vetëm në aspektit e bukur të një investimi 2 miliard dolar, por sistemi darda e ka bishti më rapa, pra shfarë ndodhë pas kësaj. Dhe kjo nuk të rrasin në shqetsimin, pra gjithë kjo historik i zhvillimit të bizneseve dhe dhënjes e koncesione dhe dhënjes e bashkëpunime mes qeverisë dhe investitorëve të huaj, e sjell këtë problematikë dhe këtë frik nëse do të quajmë për ardhmërinë e këtyre bizneseve. Pra nuk është se ka njëri që është kundër një investimi 2 miliard dollar, por janë kundër bi mënyra se si veprohet kundrejt këtu investimeve, duke në qënë në mungesë të transparentës të mënyrshën të ndjeshme, duke marrë vendime gjithmonë të nxituara dhe një vendime pa konsulencë publike, si që është dhe rasti konkret, duke marrë gjithmonë vendime politike ku kriteri ekonomik është ai i cili është në rend të dytë dhe jo në rend të parë, pra çfarë mund përfitohet politikisht dhe më tej çfarë mund përfitohet ekonomikisht, dhe gjitha kjo e bën pastaj atë pjesën e pronës shtetërore, që është një pronë, siç thonim dikur, që kur do të shesësh një shtëpi, gjë e parë që pyetet është kujt është, është e jotja apo është e babait, pasi prona e babait të dhëm më pak se sa e jotja. Pra edhe prona shtetërore në këtë rast është dhëm shumë pak ndaj jepet të parit. Unë nuk gjykoj se do ketë investitor amerikan, italian apo gjerman që do ishin kundra investimeve, por qeveria duhet i lehtësoj mënyrën e të bërit biznes. Dhe të gjitha këto nuk të rast krijojnë këto problematika kaq të mëdha dhe krijohet kjo lloj lufte politike që në të vërtetë duhet ishte një luftë ekonomike për të realizuar një marrëveshje. Dhe publiku shqiptar tashmë jepet një marrëveshje e gatshme. Pra as është konsultuar, as i është prezantuar më parë, por vetëm një luftë publike që bën opozita, dhe atëherë publiku është thjesht një dëgjues në këtë rast dhe jo një pjesëmarrës në gjithë këtë ngjarje kaq të madh që është investim, një investim i konsiderueshëm dhe njëkohësisht një përfshirje, një pronë kaq të madhe shtetërore që është hera e parë që përfshihet një investim të tillë. Bushati. Atëherë mund të ketë tre grupe qëndrimet për një projekt tillë, si çdo ishin edhe për çdo projekt tjetër. Ata që janë dakord dhe duan sqarohen, ata që janë kundra dhe do gjejnë çdo mënyrë për të qenë kundra, dhe ata që duan të ndajnë mendjen në bazë të informacionit që kanë. Ata që janë kundra, siç është opozita, nuk kanë për të dashur në asnjë format këtë diskutim. Dhe çdo gjë që propozohet nga majoranca, patjetër majoranca zgjidhet për këtë dhe s'mund të hedhin referendum çdo gjë që bën. Pra ne nuk funksionojmë si Zvicra, vetëm Zvicra funksionon si Zvicra, gjithë vendet e tjera, njërën 4 vite, i besohet për 4 vite, vendimet që i merë mirë ose keq, dhe pastaj vot besohet dhe largohet ose mbahet, një majorancë dhe kjo është. Tashi, kjo majorancë se ka provuar për 3 mandate që e ka këtë vot besim. Pa tjetër që ka vendime të diskutushme, dhe ka thënë kryeministri që ka marrë mandatin, ne nuk do rrim aty mbi karrige, do marrim vendime të rëndësishme dhe prandaj quhen të rëndësishme se janë të diskutueshme dhe gjithmonë presin diçka. Ky është vendimi. Ti ishte ndryshe e thash do ishte qok. Tani do ishte ky diskutimi tjetër. Të gjitha pronat në Shqipëri janë njësoj të barazvlefshme dhe të gjitha janë të mira, si janë bjeshkët e namuna, rrafshnalta e mirëditës, edhe porti i Durrësit. Sa kanë më vlerë ekonomike sot se kështu vazhdojnë? Ka vlerë strategjike. Ta mbaroj pra strategjike ka, atë po thonë. Ka diferencë madhe. Deri në momentin që nuk diskutohet, asnjë nuk është kujtu me bëj një, me thënë që orë qa mund bëhet me këtë. Momentin që diskutohet, ngrien gjithë. Dhe gjithë në gjithë do ishin bëhet dhe për rafë shnarlë të mirëditës, dhe për bjeshkët e namuna, dhe diskutohet. Pse ky dhe jo ky, po jo aq, po pse aq? Dhe që jemi para këti fakti që ka një diskutim, dhe diskutimit ishte në parim.
A duhet një port industrial në qendër të qytetit? Po jo. A duhet bërë një investim? Po jo. Dhe tjetra, diskutimi tjetër shumë i rëndësishëm për Shqipëri që vazhdon akoma. Do ta ndërtojmë kapitalizmin me forcat tona, si ndërtojmë socializmin me forcat tona, apo do marrim aksioner të tjerë, apo do marrim teknologji të tjera, apo do marrim dhe para të tjera. O do rrisim taksa dhe do bëjmë kaq sa dimë ne, dhe t'ia besojmë ti shtetit që si besokemi asgjë, që na ndërtoi për 170 vjet ato që mund të bëhet nga privati për 20 vjet me teknologjinë që ka privati. Tani pse është ky privat? Dhe s'është tjetër se ne s'do rrisim taksat dhe të presim si Enver Hoxha tani ta bëjmë kapitalizëm me forcat tona. Pse ja dham tjerëve? Tjerëve do ja japim se ne nuk i kemi kapacitetet të bëjmë këtë. Po bëjnë një port industrial. Ose të presim zoti Bushari me rritje prona të ndërtuar port industrial para ta mbaroj. Domethënë këto janë diskutime të mëdha që s'janë përgjigjësirë në Shqipëri. Pra në qësë dhe avim të uaj, do të ndajmë këtë pjesë. Tani, preferojmë këtë, apo së në pëlqenë këtë, edhe mu të thashë, do në pëlqenin më shumë italianë, se sa arabë. Kjo është preferenca personale, subjektive. Zoti Bushati, pyetja që ata janë ofru, nuk kanë, dhe sot, për një investim 2 miliard, nuk janë të rralla dhe në Europë, investime publike, private, 2 miliard euro, nuk janë kaq të shpeshta. Pyetja që kam unë për ty është, a janë vetëm tuaj, a janë vetëm tuaj në këtë investim, apo jo? Pasi ne një gjasht, i rrëthem prapse, duke qenë që në peqë që kisha letra, thot që bazuar në këtë listë artuar për pronat dhe investime strategjike të mes dy palve dhe zbatimin e realizueshmërisë dhe zbatimin e projekteve për të garantuar suksesin e këtyre projekteve, palët e përfshira në këtë marrëveshje, propozojnë subjekte specifike nga sfera publike dhe private që do të bashkëpunojnë për të garantuar zbatimin e suksesshëm të projekteve të rënditura më sipër. Pyetja që kam për ty tani është që a do investojnë privat në këtë projekt nga privat shqiptar, po them. Kompani shqiptare, pasi në një farë mënyre marrëveshja e thot këtë, edhe që është ratifikuar edhe në parlament pastaj. Se më vërtet, a do ketë investitor të tjerë përveç? Po, sepse aty thuhet që për të garantuar suksesin, firma mund thrasi kompanitë të tjera publike, private në Shqipëri që të investojnë aty. Mund. Dhe shumë shkurt ajo që ka thënë opozita që do jenë oligarkët shqiptar ato që do investojnë aty, para do vinë nga Shqipëri. Nuk është tamamisht, opozita nuk e ka thënë kot, ka një arsye. Kemi i pari që ishte administratori i kompanisë, ishte administratori i kompanisë Konatit Bashës. Financieri që ishte financieri Zamir Manës. Firma që ka bërë kontratën është Rushaj, ish kryetari i grupit parlamentar PD-s apo zëvendës kryetari. Ne kemi një sër gjëra që nuk shkojnë, nuk ngjajmë bukur. Jan zgjedhur me duar, do thonë, janë zgjedhur vetë se kush do e bëj. Tani gjitha këto bashkë nuk besoj se kanë zgjedhur Arabi. Bën opozita dhe miraton mazhoranca po thuati? Po më kanë bërë bashkë. Pse kanë ai turp? Pak herë kemi kanë vjedhur bashkë opozita me mazhoranca. Po mi pra, ta thash në fillim, o mendohet që politika është vetëm për të vjedh? Në këtë rast po. Po mi pra, atëherë kot si diskutojmë në këtë rast? Ne diskutojmë për të nxjerrë vërtetën. Jo, pra tash, po nxjerrë të vërtetën. Nuk dhe pjesa e ku janë paratë, se bëhet një pyetje e drejtë ajo, janë offshore, nuk janë paratë këtu. Njihet në botë një praktikë e tillë, SPV-ja special purpose vehicle, paratë mblidhen në momentin siç bleu Elon Musku Twitter, nuk si kishte gjithë lekët, i mori borxhin, mblodhi. Ajo është aftësia investitorëve. Ne po e fusim kapitalin. Ne 33% ton po e fusim paraprakisht kapitalin ton, pjesën ton përqindjes. Pjesa atyre ku gjendet? 66%. Sa vino, unë shoh që ti je kundër dhe unë stambuzh. Jo, unë jam kundër portit, zot ishte do të ngjelë portin industrial. Po qeverisë mund po. Po fonda qeverisë do jem gjithmonë ose duhet. Po bravo shumë mirë që je që ka njerëz kundër, as ku ma gjen më mirë. Unë jam kundër portit për radhë parë që zot hiqet portin industrial. Këtë gjë kjo. Çdo përgjigje që t'jap unë do gjesh diçka, unë mendova që u përgjigja shumë se tash po të vazhdojmë kështu, s'ka kohë dhe viola dhe do fusi reklama. A ka reklama? Kemi ardhur në fund, reklama ti. Se jemi ata nga opozita, po këto më janë shqiptarët. Punon ky, punon ai. Këtë se dija, unë që punon dhe ai. Unë po them si interpreton se ke qenë deputet. Si interpreton deri ke deri ke letrat, deri ke letrat, deri ke letrat ishte mirë. Pastaj kur thea mund më thuash ti, ta kishe vazhdu me ju ato. Më fal, më fal. Ne kemi ardhur. Kemi ardhur në fund të minutazhit ton. Zot Bushati, zot Xhabina, meksi faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve, kënaqësi. Zonja Nuna, e kënaqësi të kishim sot. Kemi ardhur në fund të mocën e ekonomi. Faleminderit që na ndiqni.